يا نفس إن لم تظهري لا تزعي Kjo ishte jeta ime. Isha I ri, I pasur dhe I bukur. Kisha gjithçka që më duaj. Ushqimin nuk e kam gatuar. Ushqimin nuk e kam gatuar dhe atë më servonin. Kisha vetura, femra, shok nuk më duheshin, sepse shoqëria e tyre ishte pasuria ime. Unë isha I vetëm, por askush nuk më ndalte. Mendje madhe, arrogant, nuk më interesonte për asgjë, ama për asgjë. Kam gjithçka që më duhet, ama çdo send. Mendova. Mendova deri në atë ditë, ku në të rasën time, para meja kishe shumë projekte të mëdha. Kam vizione, mendojsha. Kush me ndonte se ajo ditë, ishte dita e fundit. Dhe mua atë ditë, kur aq shumë më pengonte ezani, edhe pse ishe musliman. Por jo, jo edhe praktikuj si fejës time. Prap askush nuk mund të mendonte se kjo ishte dita ime e fundit. Ndjeva ftoftësi në trupin tim, duart më ngriheshin, zemra më rrihte shpejt. Fryma filloi të më ndalej dhe mendova, jo, akoma jam I ri, akoma kam vizione, por vdekja, nuk po të pyeste. Kjo ishte dita ime e fundit. يا نفس إن لم تظهري لا تجزعي يا نفس إن لم تظهري لا تجزعي وإلى موائد جود مولاك ارعي يا نفس إن لم تظهري لا تجزعي وإلى موائد جود مولاك ارعي وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع فاستأنسي بالمنع وارعي حقه إن الرضا Shpirti ma ju rejtur që ka hec në shpinën tërë Sikon që rahmeti Allah mos ki qenë nda I teje do të kish mi gëllti që shko Sot do të shifë që ka do të veproj me ti